Ne e kemi përshëndet pakon që ka dalë Ministri i Financave ta prezenton, por shko shumë pikpyetje në atë pakon, do të thotë çështja kryesore është se koha kur do të zbatohet. Në ekonomi është shumë e rëndësishme që pa marrë parasysh çfarë pako është, a do të zbatohet në kohën e dur apo jo. Ekonomia e Kosovës është në rënjet e lirë, dhe në qoftë se e zhagitim këtë vendim dhe nuk reagojmë më shpejt, atëherë do të jetë shumë vonë. Edhe në qoftë se injektojmë shumë atë mbaj, atëherë nuk do të rikuperojmë dëmin që është duke u shkaktuar ekonomisë. A është pako mjaftueshme? Nuk besoj që është mjaftueshme. Pse Duhet mendoni që përcjellë. s'është, për fillim e mendoni që edhe nuk është mjaftueshme? Nuk është e mjaftueshme se disa qartësi duhet t'i kemi, do të thotë kush do të jenë përfitues, si do të shkon procesi, sa do të zgjat procesi, do të thotë nuk është vetëm shuma totale që është e prezantuar, po duke marrë parasysh jo stabilitetin politik me që po përballemi tash. A do të jetë kjo qeveri në gjendje ta implementon këto, sepse për fat keq në këtë fazë na vetë vend që të përkushtohemi në menaxhimin e krizës, aspekti shëndetësor do të thotë është duke u punuar shumë mirë, por në aspektin e ekonomisë ne po besoj që në këtë rast, sepse nuk e kemi edhe një parlament funksional që duhet të votohen për shembull por që jashtë janë pakot financiare që janë në dispozicion të qeverisë Kosovës të ofruar nga donatorët. Për me marrë ato pako financiare duhet të shkojnë për mes parlamentit. Do të thotë janë shumë procese që janë nga dalësu,